Manushaqe Zhulin, sot do të futemi në një ndër tunelet më të veçanta, është tuneli Nostalgia. Tuneli Nostalgia, e cila është ndërtuar me kaq shumë dashuri nga Manushaqja dhe është tuneli më historik për mendimin tim sepse ka të gjithë elementët brenda saj. Manushaqja është marrë me shumë kujdes me të gjithë me çdo aksesor aty brenda. Për shembull, Manushaqja ka veshur një fustan që është 75 vjeçar, ja ka trashëguar mamaja e saj, e ka veshur kur ka qenë shtatzën Manushaqjen apo jo? Është vërtet. Erë më hershme nga te fëmijët e tij. Së so, jam 70 vjeqe, po... Ja, ti si e 70 vjeqe, po... E ka veshur edhe më përpara. Këtë fustan ma kalu kujti mua nga që isha më e vogla. Që, sa të bugur që i ke këto, po këto Manushaqja afrojen qik kamera. Po këto aksesorët janë të vjetër? Po, janë të vjetër, janë argjënd, janë të trashëguara nga familja e mamas time. Varsja është e gjyshes, fustani mamas, po unë azat. Dhe varsja është e gjyshes? Po, varsja është argjënd dhe shumë e vjetër. Po të shikosh ka punim bizantin, po të shikosh me vëmendje. Sa vjeçare mund të jetë kjo? Nuk e di, mamaja e ka gjetu të trashëguar të... Tek nëna e saj. Do më thëmë bi 100 vjeqare. Patjetër që bi 100 vjeqare. Më shumë se sa 100, 150 vjeqare. Po, më shumë se sa. Po sepse logaritë e gjyshe jo dhe ka qenë. Gjersa ka punim bizantin është shumë e hershme. Tregon që është shumë e hershme. Po këtë elementin e që e ka ndërtuar vetë, hape Manushaqja. Po. E ka ndërtuar? Ky është një tunel i cili duhet a themi është hapur në cilën kohë? Ky është hapur direkt pas lufte. Ky është hapur pas lufte. Pas lufte, po me kazma me lopatë, jo me mina dhe me skrepa. Vetëm me kazma dhe me lopatë. Ka filluar direkt pas luftës dhe ka mbaruar, është tek dhëndur aty jashtë. Në 1972-shin ka mbaruar. Në 72-shin ka mërë. Ti e vajzë gjirokastrite? Jo, unë nuk jam vajzë gjirokastrite, jam vajzë malakastriote. E jam e lumtur që kam sill dy kultura, të malakastrës dhe të gjirokastrës. Po pse erdhe ti në gjirokastrë? Po pse erdha? U dashurova. Burin e ke marrë me dashuri? Po, me dashuri. Po pse në atë kohë i lejoni? Po, jo, nuk na lejoni, familja time nuk donte, po... Ja që ndodhin. Erdhe tek familje e mirë në Gjirokastër apo ti e kishe më të mirë familje? Shumë familje e mirë. Njerëz shumë të mirë. Po familja jote në Mallakastër? Familje shumë e lartë, familja Agaj, po. Familja Agaj. Po. Çfarë kishe ti për shkakun në shtëpi që nga çdo gjë kisha, të shikon ti këtu çdo element që shikon ti jo vetë. Për shkakun një gjë që ti e kishe në shtëpi, po të tjerët nuk e kishin. Sepse ju ishit familje e ngritur, familje e pasur. Unë kam pas gramafon që mblidhej gjithë lagja. Dëgjonin gramafon, dëgjonin muzikë. Radio pasaj më vone kemi bërë. Po gramafoni edhe atëherë ishte i rrallë. Po ishte shumë i rrallë. Kemi gramafon. E kemi gramafon. Dhe kemi gjendje pune gramafoni. Asa e bukur.